call. Oh God. Thank you.
Zonja, dhe Zonjusha Mirdita, të gjithave, mistikën ardhur në ahengun e bukur familjes, Fazliu, ku pikisht emër, Zonja Shpis pra Gjyshës, Shefkia dhe Zotit Ahengut, të fikut dhe Zonjës, Shqyrejte i përshëndesin gjithve i të shërën artim, disponim së më mirë. A ka mundësini do të rritje shumë male për Zotë dhe Shpis. E në vështim pra të ndërgohë Mustafir Neman, gjithë pranishme, këtu në salën e fukur Zekë Karvejan, qiftin bukur pra, blerinës dhe blertonit, jurë dhe martesë se një jetë qatë dhe të trumë të rëpa shatorë. Pra ju këshëm në të gjithë dhe një do të rëvindje shumë madhe për qiftin e rinë. Njeri special, eftoj me gjithë familjen Fazliu, Hova, Teze, Koqi, Shoshnia, dhe shkojmë krejt bashkë atmosferë për qiftin e rinë. A dhe sot të është mojnë ata jote. Bravo!
extreme earth is not taken right this week. Ju falem shumë për të lëruar më Sofia, për çdo çast tip me çast. Për si bëllë nusë në lërinë e mesin e salë, zë këshumë të gjithve, të ullën e në përvend e pra është të pjesë e të zoni e shpis, që të shojnë këtë të rameshme, në fakt ish. Ja të smorë, të lëruar pra këto momente, specia në ardhje, e presim nusë në lërinë, në përgjithën e prinderve, babaj, të fiku dhe nënës shihlete. Pra, njeni speciali këshu për gjithë dhe ka mundësi të gritën e një këtë gjithë vashku. Me një duat të gjithë shumë të madhe, kemi presin pra nam, vab e bi. Shumë, a ka më pësi një duat rritje shumë madhe për valzimin Ndam, Vab e Bi. E në vazhdi pra, të ndërruam në Sofijë speciale, Zonja Shmistra, Gjyshja, Shefia dhe Zonja Shqyverit, e përshodhe si në qëtë dhe njerit speciale,
përshëndesin miqësinë e re familjen islami. Ju uroj një sahat dhe disponim e rëtinë sa për mirë, po ashtu një heri special ju uroj. Edhe martesën e djalit, vlerëtonit me vajzën, vlerinën, duhet të shruhë të qiti tri jetë gjallë e kjutë në bashkëtorë. Pra, të dërëma Musafir, në vazhdim special, me këngë nama, marton në vajzën. Pra të ndëruar Musafir, bakshishe, familjare, për pos, babaj dhe namës, tjera të bakshishe, shdo hëtë shkojnë pas drejke, ose darke. Pra, është kohë e vazhdimit, vazhdojnë me vazhdim me familje Fazliu. Urime, shumë urime për bakshishët familjare të nusës, lerinës, bjërojnë një jetë lukëtur dhe të gjabë të samane, pra qiftit më të bukur. Në në marton vajzë, shkojnë këtë bashkë. Bicele shok,
Grosso, sei producer. Realizer, hat nicht mehr was.
shpinë zonja veç. Ju përshëndet gjithëve në nivelin special për anusës Lenine dhe Euro Martinsë Meliani Dertoni, të mund të shumë një që janë të të shqiftit matë bukur. A ka më të shqiftit do të rritë shumë madhe për vijetë. Shtroj vendin me dëshir, i vetë të natën e
me kujtje shumë madhe. Pra inshallah, kom e qef me nusja e majnë fjallë. Hajde kujtje që të kamarishire, e kam dhe e krejtë sa Oh,
Oh,
حياتي فكرة في أمراض
vedere un gusto film. Special këto momente në arje presi blusën, rerinën dhe për cilën e motrës. Ta, kunjeri special, një rim i rovës, vjega djali i agjës, medi me familje, special një rovë artesën, rerinës me kërtoni, duke të shru një 60 minutur, me shëndet e shdo fëmirë në jetën e tyre bashkëdore. Mesajë një mi shkojnë me, të duam shumë motra jonë e madhe, pra special nga djali i agjës, medi me familje. Pra pandej shumë, të momente speciale prisin në ardhje nusën, lerinën për cilën e motrës, a ka mundësi një duat kujtje, shumë të madhe të mi prisin motrën për cilën. Por me shpirtë e zemër jemi me ty besa jonë. Special o gjallar, Hazini dhe Medija, së bashku me familje. Njëroj mesës më të bukur, martesë dhe njëroj jetë gjatë të jutro. Vazhdim.
تدرنو مسافر از نهایت نمان تفامیلیس فاز دیو پیکش نمان جوشس شفکی و زونیس شبلیت این شده سین چند ریفا بوامیر دریکا کامون سینی دو دروی دشون ماله بر سویا بشمیس Oh,
krali, të të rogu sa ti me kërkesën, specialit të nusës Berinës, kur ali e presin special në mesin e salës, kur cilën e halon, në qmijet dhe haqeja, po ashtu dhe me ludja, kur njerë i special ju me partjesën jetë qatë e dundur, mesës ma të dashur. A të që nga ka petë bashkë? Să mergi prin ața vioțe, lui, lui, ți, lui, lui.
Yeah.
ndjej shumë prap. Të dërëm më Sofia, kam të sini do familje shumë madhe për nusë në Lerien, në vazhdimin me shoqën. Njështu, të dërëm më Sofia, pra këto momente, speciale kemi një surprizë për nusë në Lerinën. Cila vjen nga Tezja, ka mundësi ta me prisim gjithë bashku me do të mitje shumë pahë. Ju përshëndet Tezja, Valentina, Rota dhe Ardiona. Ju uroj një martesë të lumtur e me plot dashuri. Edhe në fund që ka mundësi më aplëcu një dëshirë. Lerina të valzoj me këngën e Angjëllushës, Tezës i Lerina Nuk. Andeja. E përshëndesim ka zemra dhe tjeze për surprizën e nusës Lerinës, ku njerit special i uron martesën i në qatë e lutur bashkëshortore. Pra, për dëshirën e tjezës, shkojmë me këngën, Badi Hava nuk kanë thonë, tjezës i vjenera nëmë. A të shkojmë këtë vashë tjezës. Just move on, let's make it.
Qoshim e shëndër dhe jenë gjatë gjithat nëna Atë ku kemi gjithë bashkë Ka mundësini do të midje Shumë modhe për nëna dhe të tëzët Thank you.
Çakarı doğma.
Família Vazio!
mnie. Kraj jest mógł patrzcimy. Thank you.
Një fërëndej shumë brash të ndërru më sabit, pasi që koha e bërësilës, a ka më titurin një gjithë në përrende, përvec se nusën lërinën, eftojnë para tavëllinës atër pari, nëse ka mundësi. Pra, special, këto momente, ju këshu lutë gjithëve të ndërrua më sabit, a ka mundësi një do të vidje shumë madhe për nusën lërinën. Njeri, me sa surpriza, speciale, e kemi edhe një surprizë për Lusën, ku qifti jetës e kemi prezent në salën e bukur se ka rejallë. A ka mundësini do të vitit shumë madhe për qifti ma bukur? A të vlerëtoni, Lerina, bravo! Oh,
Dhe ti ti Ate kret bash Ate mëzërit bash liu Ate mëra Ate plenina Kalterina Dhe ti Ate mëra Shefkia, përshëndetje gjithë pranishmi, njeri special pra mesës, blerinës, jura martesën, me zërtoni, duke të shiru, jetë shabë dhe tukëtur, bashkëtore. Pra, special mesaj jurimit, nga gjyshja, për mbesë, blerinë shkonë, me një këtë, vallah, dhe bida, ju këshëllu që të ka mundësi, shëqëria, mesin e salës vazhdojmë, dhe njeri special të përshëndesim me i duhet të vindi shumë ma dhe gjyshën. Come on, man.
Të ndërojmë Sofi, pasi që kemë kohën e ceremonisë këndës, special për nusën, Lerinë, ju kështu lutem gjithë nga ka mundësi, tuleni në përvendë, pas një pauze vazhdojmë me ceremoninë e këndës. Ju falënderoj shumë, nëse ka mundësi, do të vinë shumë madhe për familjen Fazliu. Të ndërojmë Sofi, këto momente special e kemi kohën e ceremonisë këndës. Njeri special në fritje të vajzës, pikrisht mesës, eftojnë zonët e shpiz, gjyshën, shefki edhe nanën shyhreta. Ka mundësi, dyja të zbashku, kemi ullën pranë vajzës, pikrisht mesës.
sa fitra Këto momente special Jo këshullon gjithë nëse kam mundësi Ta përshëndesim me një do të mindje shumë madhe fjollën Për këndimin e këndës Termonit fale, pra Njeri të fitjame në gjithë të sforë Një rëmë suksese Në bashkësi një punë në sajnë Pra, ne vazhdim të ndrua më sa fitra Mesin e sa dhe se ftoj me gjithë Shoqëri pra shoqët Ate me këngën Karagjeqja Shkoj ma jo Ate shoqëria Thank you.
مجرمات بروفيشنالة ستوديو أوربان.